Zgjidhja përfundimtare e çështjes Çame ka qenë qëllimi i një konference shkencore në pranitë të politikanëve, akademikëve si edhe shoqërisë civile, duke e cilësuar si një nga momentet më të dhimbshme të kombiton. Kreu i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtimi Drizi theksoi se është e nevojshme zgjidhja përfundimtare e çështjes Çame, pasi ajo nuk ka të bëjë me procesin e integrimit, por sipas tij me respektimin e dinjitetit njerëzor. Çështja Çame bazohet te konventat më të rëndësishme ndërkombëtare dhe europiane, të cilat respektojnë dhe lartësojnë të drejtat e njeriut dhe dinjitetin njerëzor. Ne nuk mund t'i besojmë kurse si një paqe së rreshme dhe poshtëruese që vendoset arbitrarisht duke kërkuar harresën. Kauza Çame nuk ka të bëjë as pak me anti-integrimin, por me respektimin dhe vendosjen në vend të parimeve të kartës universale të drejtat e njeriut dhe mbi të gjitha mbi dinjitetin njerëzor. Paqja ndërtohet nga pranimi së vërtetës, nga falja dhe shërimi në përmjet reciprocitetit, respektit dhe bashketesës bazuar thelpsisht të të drejtat e njëriut dhe dignitetin njërzor. Gjidhja e çështjes Çame është kontribut i drejt për drejt për paqen dhe për fqinësin e mirë. Punimet shkencore ulëmtuan aspekte të historisë hershme dhe asaj moderne, që nga epiri i lash dhe deri tek tragedia Çame, duke hedhur dritë mbi faktet dhe faktorët madhor që kanë lënë këtë trashëgimi të hidhur të ngarkuar me vuajtje njërzore, shpirtërore dhe fizike. Tashë kemi një histori.